duhet të gjykojmë pak ftohtë, sepse vazhdimisht, mua nuk më pëlqen kjo situata e kryer në media, sepse shikoj shkrime nga personazhe ndryshëm që nuk e di sa lidhje mund të kenë dhe me sportin, dhe më një herë për ta kaluar, trajnerët italiana kanë inat. Në Serie A na kanë inat, nuk luan këy, nuk luan ai. Sepse dhe ju e nisët dhe tani ngrini dyshime tek sepse mbase keni parë atë foton e publikuar e postuar nga Asani në mënyrë ironike i bënte ball, mund të themi, deklaratës e trajnerit për mbi pesh. Një lojtar mund të jetë mbi pesh, Esmeralda, edhe për mos u dalluar. Nuk është se nuk kam nevojë fare të dalim që vazhdimisht të dini tani për të kuptuar që kjo nuk ka lidhje fare me sportin, as me formën sportive të lojtarit. Po pastaj i flisni koreancë me atë trajnerin dhe me një përgjigje. Nëse thua një futbollisti që sa ti mund ti nuk luan, kjo nuk do të thotë që ti performon mirë apo jo. Gjiko pak më ftohtë, gjiko pak më ftohtë sepse tha ne jemi përfshirë edhe ne gazetarët dhe gjithë tifozët jemi përfshirë në këtë çështje dhe çdo kush që ndalon ne lojtarët apo që nuk luan një minut, gabon kumbull arrozon nga kategoria Sasuolo dhe nuk luan e na e ka fajin trajneri. Jo, Esmeralda, nuk kam që na e ka fajin trajneri, pse nuk luan broja, e kemi thënë në herë jo, ne na vjen keq se nuk luan. Edhe mund ta thoni ju. Edhe ata mund ta thoni. Po se kemi thënë. Sepse na ka kapur ajo euforia, na kanë kapur emocionet. Se nuk doli askush të fliste për Mats Hummels që nuk do e thrasë kontarja gjermane. Lojtari më i mirë për mua i sezonit të Dortmundit. Jo të dili të flisë ju. Po të dalim të flasin gjermane. Ka diferencë Gjermanisë dhe Shqipërisë. Gjermania ka mundësinë. Mund të dalim për zonë gjë të sulmën trajner të botës se na ka fajnë Asani. Nuk po sulmën trajnerin e Asanit, absolutisht. Se nuk e para ja nuk e di ku është. Që ka përdorur ai kjo. Edhe e dyta unë ta thash se cili është problemi aty. Aty është problemi menaxherial midis ekipit edhe menaxherëve të lojtarit, por sa i përket thirrjes në kombëtare, Gjermania ka luksin të ketë 8-9-10 alternativa për një rol siç është Mats Hummels, kurse Shqipëria nuk e ka këtë luks që të ketë edhe 7-8 lojtarë të tjerë të cilët dublojnë mungesat e rëndësishme siç mund të jetë Asani apo lojtarë të tjerë, kështu që janë ore, absolutisht dy pozicione që mund ta zvendësojnë fare mirë Asanin. Më gjej një lojtar i cili luan në rolin e Asanit. Shumë mirë, vendos Muçin aty dhe mbaroi filmin. Absolutisht nuk ka luajtur brojën të djathtë dhe kaq. Nuk ka luajtur kurrë në jetën e tij. Jasir Asani të europianit. Nuk ka luajtur kurrë në jetën e tij një lojtar si Ernest Muçi në rolin e Asanit. Jasir Asani do bëj like and share faqes kryeministrit. Kaq i ka ngelur. Ore, kjo është un mendoj që kjo është dhimbja kokës më e madhe që ka Silvinho për momentin. Të paktën në këndvështrimin tim, skuadra kjo është, këto janë lojtarët. Lojtar si Asani apo lojtar i cili dublon Asanin dhe bën të njëjtin rol që bën ai, ne nuk kemi. Është për të ardhur keq, mund kemi Muçollin, i cili që nga dhe ai i dëmtuar, por nuk e bën dot rolin e atij, sepse Muçolli është një lojtar i cili më shumë furnizon le të themi sulmuesit sesa tenton për të goditur portën. Ne vuajmë me Esmeralda për të goditur portën e kundërshtarit. Sepse nuk kemi një mesfush produktive ajsa të krijojmë 5 apo 6 raste të pastra në një ndeshje, të cilat mund t'i konkretizosh në 50-60% të rasteve. Ne kemi një skuadër e cila varet normalisht që nga grupi, por duke pasur edhe specifikat veçanta për sa i përket lojtarëve që janë determinant në fushën e lojës. Janë lojtarë të cilët të zgjidhin me një goditje ai të zgjidh ndeshjen apo të jep mundësinë që ti të shënosh. Ne nuk i kemi këto mundësi. Ne kemi një skuadër e cila varet nga këto lloj futbollistësh dhe kam përshtypjen që nga sot e deri në fillim të Europianit dhimbja e kokës më e madhe për Silvinho do jetë roli i Asanit, se çfarë do bëj ai me këtë lojtar apo se çfarë do bëj me këtë rol. Jo, Esmeralda, se mbase edhe kish kuptojm. Ideja ime ishte që të iqin pak ato paragjykimet ato i det për trajnerët, kaq. E kupton? E kuptoj analizën e Ledios edhe të që i thoni, po të iqin pak ato paragjykimet se kam parë pafund edhe këtë teorinë që trajnerët e ekipeve italiane kanë marrë urdhër nga federata që sepse ne ndeshemi me Italinë dhe lojtarëve tanë të mos u japin minutazh. Po të flasim tani kush është Italia, kush jemi nas në llogarit fare, edhe sikur ne ta mundi me të bëjmë spektakël. Mi më mirë. Këto janë merit, këto janë teori që mirë këto. Apo ai Kores Jugut, më fal. Edhe Marokus kishte shku kurrë aty, po Rafi Portugalin e atit të madhit që e quan ju Cristiano Ronaldo. Në aspektin e një kompeticioni tani që është europiani, çfarë interesi ka një koreano jugor? Unë këtë po them. Me kuptimin që ato që kanë interesi, më thonë. Nëse ata kanë, çështi i natit, lojtari atë le dal të shprehë edhe Esmeralda, sepse kemi ne shohim diçka, lojtarët fillojnë me ato ironitë e tyre, dilse ajo opinioni publik e ka për detyrë. Pasi në më pak
se një muaj ti do të jesh në Europian dhe duhet të sqaruar ca gjëra. Dhe me drejt për 2 javë e ka në fakt rregulloria që para nisjes në UEFA dërgojnë listat. Nëse Asani t'i kanë mbetur 2 javë kohë, pastaj le ta quaj veten të përjashtuar, po të paktën të marrë një përgjigje dhe tifozët dhe të gjithë, sepse tani nuk e dim si është situata, nuk i besoj dot se tha trajneri që ti je mbi peshë dhe nuk do të luash sa ti je mund. Unë e cilësoj shumë drejt ku lojtari nuk është në parametrat e duhura dhe ti si trajner e sheh që ai nuk plotson objektivat. Nëse ka diçka jashtë sa gjëja, pastaj trajneri normale duhet mbaj patjetër përgjegjësi, e kupton? Pastaj nuk e di sa rol do të luajë kjo. Po nëse nuk e thret Silvinho, a është e drejtë kjo e trajnerit? Është kjo një pyetje. A është e drejtë që lojtari është jashtë parametrave?